Kjo është Alice Feri, 77 vjeqar, priardhja e ti është nga fshati Kleçk I komunës së Lipjanit, mirë po tash e shumë vite, jeton në qytetin e Fush Kosovës. Fatin e ti të jetës, e që më pas me të edhe u martua, krijoi familje dhe 10 fëmijë. Në shtëpi ja sollën prindërit e ti, ai nuk e pa para martesës, deri ditën e dasmës, por që më vonë, ishte edhe I kënaqur, mirë po edhe I mahnitur, nga bukuria dhe respekti që ajo kishte për të gjithë. Ali Seferi, a Alosh më thujnë, se s'kanë mujtë. Ali se kemi pas një jo, Ali o dhe e kajtën I ma kanë rotlu Alosh. E tash në kajtë dokumenta thirë në Ali, a kështu Alosh një hinë tonë. Për I orë në kom pe I Kleçk, ke 4 klasi kom shkollën fillore në Kleçk, Seft e Kuroqel, jo më konë Zancun, Kuroqel në Kleçk, E, 4 klasë aty qerat ja s'ko mujtë, se u duke me shku me gjamë, me punu e jo, atëra kondrë shkrejt. A ke punu në e herë të qa? Po, kum punu dhe këtirë në luftë, që krisi që gjë luftë, e kur krisi kjo të një u shkepë më krejt dionja dhe mo, e ma e të një dhe plesh një një herë dhe kështu që nuk bëjtë manina. Po me bashkë shkërtë, që farë mosë e njëftu dhe kështë ka të punë? Baba, kur më ka prunë në kësham, që atëherë këm po një mërtem. Se atëherë akon që ashtu, nuk e mujti së kur sëtë me dalë me bisedu, as me fulë, as me po. Po, je feju, edhe se po. Që atë natë kur ka ardhë, që atë natë e ke po, se ja, për para ju, që ashtu këm. Para martesë nuk e ke? Ja, ja, kur, rasa e mua, së në to. Atë ka përqyri? Dej dikun. Po, normal, mësë me të pilqyja, ja konë kiamet. Je shku, këtë një rakoni që I shetishat, të thëjë shumë na, shkaj bli I shetishat, përsa e malë burri që I ka bli, I që ishin, edhe do ishin vodën, sa dy javë, tri ka bo vaki, ma shumë dy javë ako. Edhe, e po I shetarësmën edhe, shkaj shemarëse normal, po darësmë ako atëherë të premten, Shtonën dilën që këtë honën më prishdarës mja. Normal, të jo duftë me thirë me qasi e një pa krejtë. Me thirë, edhe normal me I pregatit hatë, krejt mi ishin, a ke prej një ljupa, një ka, a ke prej për mish, edhe akon kori që e ka zi, e ka pregatit e krejt atu, edhe e kemi po darësmen, pa të rako darësmen, jam me hongën në sofer buk, krejt. Jo me një sofer, për shaman 5 sofer jenë këty ljuhet, 10 vetë, 50 vetë, ka bova kje dhe 10 sofer jenë këty ljuhet. Si mas kala blokit. A është është në shpenzu në bli ari, mobilje të reja? Mobilje të reja, atër mobilje në meshtaj s'ka posë. Ja, ja, ja. A këto senet të isha e... A këto shpenzime dukat që janë I lirë, janë dyja, ka bova ki 4-5, dikush varet për pasonijës, atër këjt I ka bo burri. Dasmat në kohët e sotme nuk janë të lezeqme, po mbahen në hotele, në vendet të tjera ju në shtëpi, por edhe veshja nuk është e duhur, nuk është veshje si pas ti, është zhveshje, e që kjo I bën, që vajzat mos të duken bukur, ndryshen nga gruaja e ti, që ishte vërtet e zonja, si për shtëpi, ashtu dhe për fëmijët dhe për bashkëshortin. E, dasmat tash, që shme thonë, nuk janë të lezeqme, pe bën dasmen, pe bën hotel. Bri me piska me delekse, kur një send mirë t'y ben pesha, fatkecish për të sulakovë I fërt, I bojmë pistonat dhe I këtu. Pa, pa, gjykë se njashtë, nuk më pilqe. Se sa ma mlutë shkësh, aq me e bukur je, sa ma shplutë shkësh, je me keqë. Po, kërkja jute, që farë gruje ka qenë, dhe që shë përshkruna të? Gruje jeme ka qenë insan. I familjes mirë, mire kemi që u krejtjetën, dhe që ja dhe që I la ka da dheka,
E zoja kom për shpi se e ka pas edhe nonën e vetë zojen atje, edhe ka. Të një edhe të nona jeme jo, që kom pas nonë pako shumë zoja për këtë punë, se dhe i zbëlletinit nona jeme i ka gatu bukë. Qasim brektarit, ukë sadikit, alush smojlit, krejtë e rive në qenë ka, jenë ka kanarë, ka nej, ka cak në kleshkë, e nona ka nusja me modhja edhe që ka gatu këtë një burra nona jeme. Në kohët e rinis, vitet më të mira për të shëtitur me familjen e për të kaluar kohën me ta, ai u detyrua të punoj jashtë vendit për të kujdesur për familjen, sepse kishte familje të madhe. Baba i tij ishte pajtues i më shumë se 200 gjaqeve. Tani ka 10 fëmijë, 5 vajza dhe 5 djem. Të gjithë të martuar, kanë krijuar familjet e tyre, mirë po asnjëherë nuk e harrojnë prindin e tyre. Kohën e rinis, është një fatkeqësi se në kohë të rinis a duhet me dalë në gërbet me punu. Për shembull, sukurune, në Beograd jam shku ku punu, në Zagreb, Ljubljan, e a duhet me pas shpenzime, bëj ke shpija. E kum pas babën që ka plesnu 200 gjasje. E aty musafir tashin, dikush harke me vete, dikush me nej për qefe, dikush anej. Ka bo vaki dhe 24 mësaferi kemi pas, asë një mik nuk e kemi pas. Po që ka nërë me nej me babën, edhe që ka nërë me vetë dikush, për halët veta që i ka pas. Baba i ka pleshnu 200 gjatë që me nërë dhe kam me shtypë. Po e që në fotografi e kam telefon babën. Po e që shtu. Sa pështirë është ashtë pavashpëshurëtën edhe që që ka njëm kohën? Shtirë është shumë. Kohën, shka ki me kalu, që është sabat tash që këj virus, fatkecësisht, në kam shenë, që është del kafe, me 2-3 shoke, për një kafe rënja 2 ora 3 dhe këthej është shpe. Onsh një kohë e mildë. A kimi i pam besa? Kam 10.000 i kam, thonë gjallë, 5 i ka 5 jem, fatëbarsisht që i ka të kam jashtë, ju mënu për që i ka shumë, që mës me bajt atë gajlin marë me më thonë babë, që të pëmëm ja që kënej, për i kom qitë jashtë, se kom gajlin e t'yre kur, djemë dy i kom këtu, tre i kom jashtë, qështu, pe kalujmë. Porosia e ti për të gjithë të rinjët është që ta duan dhe ta respektojnë njëri tjetrin, sepse jeta nuk është gjatë, nuk është 400 vite, është shumë shkurtër për të kaluar mirë më njëri tjetrin, por edhe duhet menduar se me kë po vendosim. Lidhe me martesën, kush për të ngonë sëtë mu për shamë të plesht. Kuku për ato që fejuhet edhe dohen. Për dytë për thamë si për vojzën si për ljolin. Se jeta nuk është 400 jetë. Kër t'i bënë edhe në kuhte me kuku njën, ka me rekryt e vetë për shkurë t'i shko. E të një mbare që e këthen menjen mas, thu, ku ko këna kon e ku ju marru. Ku ku mujt me që u ma mirë e ku ju. E une nuk u marrë lakmi. Këtyre që dohen kur. Kanë thonë edhe basmen kërë kanë blenë dugoj, tri her mate, një her preje. Se kur ta prej shumë kryja jo. Edhe këtu, mate tri her, 10 her mate. Me ko pa martuhë është, vesë kur të martuhë është martuhë. A ju martuhëve, trupin të e metë në kaçanik nuk shkanë. Po për burra që martohen ma shumë se dy hera pajtoshe dhe qka me ndën cilat e në arsyet që është ty? E, tash arsyet varet të dytë, dhëtë mja motë fund dyve. Në këfë që është fajt e gruja, dihet gruja lëshohet për dy, për tri sene. Vjellë, shpijen, dhëtë me lëshu. I vjejra gujes, dhëtë me lëshu. Nuk t'i këshirë prindë, dhëtë me nëshu, s'ka dherë këtu, trija s'kan është fajt e gruja. A në kofë që të trija si ka, del fajt e moshtë. Prindi nuk rënën 100 vjetë. Po qatë ku, sa të rënën, bërë që ki. Unë e kumë pashë bërë babën, djallë jam ka bërë që muë, dektina që të më qëtë e vërët, me më këshyrë. E tash, apo i këshyrëm të bërë që valohi ja. Ja. Moshtë një fatkeqësi. Une, jo që me thonë, kishna je, për jau ku mlo. Merë mua në ku burri,
ose babaj burrit, që nuk fiksyrë ti, ose këtë ato detyra që dëbin ty me I kry, ti kry si, si re. Ato detyra të burrit, ti kry në burri. E të një më thirë, shkoj, ja u kësyri. Dëtë më kalëzojnë, se dëtë ja viti nga, dëtë më kalëzojnë, edhe unë me adjenin të eme që e kom I doj, cili ko faj. Edhe në kufë që ko qika faj, se kanë thonë qika, dy frena, njonin e baba e man, njonin të burri. Këto që e ma baba, valohi, në të motët mirë, se unë nuk e lëshaja të frena. Mirë po shëqyrë zotit që unë e pes vojza I kam, të pesat ty, bënë gudzo më orë, me mua në kuën, me thonë, jam rehi janë I se, tash ma shumë për kanë, ju që pja moj krohin, ma shumë për kanë, faj femne. Po, unë e për shohë, për I këshyri, po ase, së për më begeniset kur gjo, po, jem në atë fazën, na kishe kulturë, e kemi ka përcy kulturë, një mi dalë në sarnish të anina. Do të më shkurën, të një, A ko se në madoshu se gruja dhe burri? Ku për kërset atë me njëherë për prishën? Pse? E pse ja duhet mu lypë të dytë? Edhe me matën I cili e ko fajnë ma. Me kënë kohën kuhën e babës temë. A ko që tërkohën? Në kitë kuhë që I e pësët, si ta gjonë në fokën e vetë, që u kape në rëgvojzën edhe djallin. Edhe bënja për herë edhe Isha Allah jetë lëmëtën. Mos të bëhme na vesh me nej me një drejtim. Se bëta për utëllën, une kur jom konë ditë mija kërë, nuk ka posë. Vec kërë të kuale, ja kërë dronit të kive. Ta është qëre kërë nuk I thujnë ma tyne, ta është kejtë kërët I ndalë të e në hupë. Do të me shku si mas kuhës. Në kuhë që është kuha. Më vetë baba, dohet. Kuf që jëtë ka vend që s'mon më vetë baba, se nuk I din baba të punt e djallit për shemëll për në fabrik, janë minjerja pa tje. E, du të më shku gjithë me razilak, të morë vesh në më veti. Po musha I dalje për më martu, kur më ndonjë? Mas mirë ti, unë e përgallëzoj për në të kuhën të unë, nëse atëherë edhe pak të rjimi martu. Se akon të skomja, besa besa, akon edhe Mos me dalë ti mu martu me qera, për shemëll me qera komësi. Po, t'ka vit me t'martu ma shpe që me konë e martu në me shqiptarë, ju me asë, ju me qera, me shkije, me pacin zeza, po, sukur, tash që jemi përzinu, po, dhe kushu në kësaj nuk I pilqej. Me ditë, yti, me mirë është fara jute, se krejt fara qirat, krejt dyons. Por fund fjallën dashuri, ajo përshkruan si mirë kuptim, respekt e dashuri nda I bashkëshortit apo bashkëshortës, sepse gjdo gjë që duam të bëjmë, gjdo vend që duam të shkojmë, duhet I treguar njëri tjetrit, nuk duhet të bëjmë gjëra që nuk javlin, dhe nuk duhet të lëmë shenja në jetë. Për fund dashuri, mas por jo dashuria më që mirë në me veti, me pas razelak, Me dosh një unë I shuqin që kur pa letë burit grujas mësë me shku, edhe kur të shkën, me ditë ku keje, edhe me ditë ku erdhe, edhe me ditë e ku na je, edhe me neruen si vjehrin, si burin, si babin, edhe babin të në tje dhe nënën, edhe vlasdin pësa. Po, se ti mos kujtë që jam, e atje I duke morin besh, sot kalaj morin besh, me kon e ka qanikit, kalaj. Sa të munësh me ru, ftyrë një herë e hupë, një herë e fito. E hupe, kur së në zemë, slohët ajo. Sukur operacioni, bosh operacion, fshaja komet vetë, se t'jesh gjallë, aty, edhe kjo. Mëse po punën me shaj, me t'met shaja, se t'jesh gjallë, po, me ka, e ku fizume, u martuve, moj me të burëtë. Moj me të vjerri, të pasunia jute, se tash t'je bo hisetar atje. Nuk je ma hisetare kënë të vlasnia, për je hisetare të burri. E tash krejt atë mund tonin që e bënë të burri. Unë po t'falendrojnë shumë për kuhën edhe për krejt mërma
informacionet që na jep. Faleminderit edhe unë u falemendoj juve, mu po më vjen mirë një që po delni edhe po incizoni inshallah I ngujnë këtu incizime dikush edhe nalet e qëtë gjishtin kryu edhe I bjen në mend që valojt e kjo më gabim. Se unë po nalëna po I këshyri këtu mirët me hajni, mirët me faqet zeza, të një mas mra vjen të të qështu, qështu ku mosha e mosha, qështu me bo kuku për gjyhet, op. Me njerë kufshi, isha Allah gjithë në gëzime, e në fjallë të mira, në punë të mira të kufshi.